Bëhemi gati bashkë për të dalë në Livino. Unë kam bërë make-upin dhe flokët, tani do vishemi. Uh, po mendoj të vesh këtë kanatierën. Kështu duken. Tani vazhdojmë me aksesorët e tjerë. Do vendosim një palë vathë, një xhaketë, sepse këtu bën goxha ftohtë. Në kushte të tjera do zgjidhja të visha diçka me takë, por meqenëse do ecim goxha, do vesh këto atletet nga New Balance, që kanë dhe ngjyrat që kombinohen me veshjen time. Okej, edhe atletet i vesha. Tani mendoj të vë këtë kapelën. Nuk e di se sa shkojnë. Më komentoni nëse është më bukur me apo pa kapelën, por personalisht më pëlqen sepse e bën goxha stil veshjen. Aksesori i fundit, por për mua i preferuari, janë syzet, janë këto nga Enzo Attini, uh, që kanë këto detajet kafe dhe me këtë veshjen shkojnë super shumë, pëlqejnë shumë. Kështu duket. Siç e thashë hera e parë për mua që bëj një get ready with me. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Bye.